më dëgjoj që thash që me zi po pres të mësoj recetat dhe tha, a thu se ti erdhe me vrat të mësoj recetat. Po erdhe më se më kështë e marrë dhe mali për ty nga dje sot. Po jam, ku jam, ja, e tëra gjithashtu. Jam, ku jam, e tëra dhe e bëra, ja. Pastaj ti e di që më sy të zidha them kur, si që thot populli, kur shof këshu ngjyra perime, gjyrat bukra në tryez. Po e kemi, e kemi. E kemi të gjitha ngjyrat, dhe kur themi kemi të gjitha ngjyrat, e kemi të gjitha vitaminat. Po. Bomb vitaminash. Për këtë bomb vitaminash, un kam një gatim sot. Që ta them turli, nuk e them dot. Po që them kungullesh ka bashk me patlxhanët edhe them. Nuk kam zgjedhur mishin, përse se kam zgjedhur mishin, sepse kam vendosur sot që un të kem. E zvendson shumë i patlxhani, jashtë mase. Por un kam vendosur sot që të kem krendiqet, po të doni ju mund të vendosni salqiqe, çfarë të doni ju mund të vendosni, por mbi të gjitha, unë des sobën, sepse u fik edhe direkt në nivelin më të lartë. Kam vendosur vajn ulliri, vaj bimor si të doni ju, pa asylloj përzjerje. Gjarpin absolutisht jo, sepse ma tjetërson shien. Tu kam ungujt, tu kam qepën. Si të shikoni, qepën e kam prerë, mesatarisht kubik të mëdhenj. Kur flas mesatarisht kubik të mëdhenj, do thonim, po pse mesatarisht? Po sepse ka kubik të vegjël, të mesëm dhe të mëdhenj. Po vetë mesatarja patjetër që ka mesatarja që është pak më e vogël e mesme dhe e madhe. Siç janë edhe numrat. Po. Atë kur themi të smoli, për shkakun që themi ne, po patjetër që ka dhe extra small. Kështu është edhe puna e gatimit, se ne jemi mësuar gjithmonë që të themi mesatarisht. Po, ndahen edhe mesatarja, ndahet. Po. Unë këtu... E se të urlija e kërkon kështu, apo jo? Urdhëro? Një gjithë me të urlija e kërkon qepën në kubik më shumë, se sa në prerje... Të gjitha perimet janë. Po, kur theme të urlin, e shpesher, unë ta theme të urlin që ne vendosim brokolin, që vendosim, pra ndaj dhe unë e mërtoj perimet, që të jem edhe me sak, sepse mund të ndodhë që janë visa do thotë, Albana ti the të urli, po unë është pje bëjkë shukëshu. O Albana unë e bëjkë shukëshu, pra ndaj dhe unë e theksoj. Për shumë, mami me bënë të urlin vetëm me qep, Patate? Jo, qep, speca, domate, me mish, për bukurit. Edhe unë prandaj e teksoj. Ka visa që e bëjmë me, si që njëse ti, me qep, patate, karota, mu të futin mashurka, mu të futin bami aty, patlxhan, speca, kungulleshka. Dhe të gjitha këto mërtojnë perime. Tulli, po, të gjitha janë perime, dhe të gjitha në të qojnë tek emërtimi i përbashkët tulli. Po, sot e kemi vequar, ma dje, që të mos edhe duket si kur përsërit e recetat, kur thua tulli, tulli me mish, tulli pa mish. Dy detaje janë përbërësit kryesor, themi ne, kungulleshkat edhe patlxhani. Dhe po ashtu, kremviqet të cilën ja shtojmë për shijen speciale, erëzat aromat që ka brënda, për të provuar diçka ndryshe. Kështu që letëshojmë dhe njerë listën tonë të produkteve, të recetës, kemi dhe salcën mëse aroni, salcën që keni bërë vetë në shtëpi, salcën e domades apo të koncentruar, dhe kjo recetë do të quhet gjellë me kungulleshka dhe patlxhan. Kemi marrë 3 kungulleshka, 2 patlxhan, 3 qep, 1 speci verdh, 1 speci kuq, 400 gram domate, të cilat i kthejmë në pure, apo i kemi edhe në copa, apo e shof që i kemi edhe në copa, apo edhe në salcë, një thelp hudhër, 4 lugjele vaj ulliri, salam si pas dëshirës, pak veget, majdanoz, krip, piper, i zi. Kjo është gjella jonë për drekën e sotme. Ja dhe speci verdh, speci kuq, aty të dyja nga pak ngjyra dhe shije që jashton. Pak të gjanët, unë i kam vendosur në ujë të nëzet, me krip. Marë dhe largoj lëngun. E largojmë atë pjesën iftësin që temi ne të patlxhanëve, të cilët ndoshta rrallë gjejmë në ditët e sotme, por që ka, ndodhe nga varietetet, besoj. Largoj kapakun, në falë që mos u bëjë të tani edhe me. Do të shtoj. Me radhë. Thelpit e hudrave. Në fillim kam patlxhanin. Do të shtoj pjesën e kripës. I bëj një masazh me krip. Dhe largoj të fat aty. Lëngjet. Kështu uji. Normalisht ndihmoj për të larguar edhe parat.
Ja ku kemi. Ndryshe, anglisat e Kosovës e quajnë domatën e zezë. Patunxhanin. Po. I largoj dhe i heq. Pra, vendosim tani radhën e kaudisjes, qepën, patunxhanin dhe më pas domatet kungulleshkat apo specat. Një përzierje të mirë. Se po t'i pësim një anvisat? Si të duash ti, si të duash ti. Normalisht e nuk e di një anvisat. Po pëse mos i pësim? Por si se perimes. Po, mund tjetë, domatja më e but me qullot, me fort, ku dun. Po, pa tjetë që po. Unë dhe shumë që ti pësim dhe të komunikoni me to. Si pas radhës shtimit në tigan të perimeve. Kemi shtuar qepon, kemi shtuar dhe patëlxhanin. Cila perime mendoni ju se do tjetë e radhës për të ashtuar kaurdisur në të, për të zbutur dhe për të lëshuar aromat. Në ndimoni dhe t'i kujtojmë anvisat dhe pse shumica e kanë numri, numrin e telefonit në cepin e ekranit, për të komunikuar bashkë dhe qëfar gatuani ju sot për drek, qëfar gatuajnë anvisat shqiptare, nga veriu në juk për drekën e sotme, keni bërë gjell, keni bërë sup, keni bërë mish, ku jemi në cilat shije? Fasule, se janë edhe tani të rejat të sezonit. Do të shtoj? Eza, tha se më morë e perime për të shtoj. Ose në mëngjes të vegetës mund të shtojmë pak. E përzijmë, kështu Eza. Bukë të thekur. Po. Bukë të thekur. Erza të ndryshme. Turmerik, çfarë të doni ju? Kjo është, normalisht kjo është opsionale. Përse e vendos bukën e thekur? Ju nuk e keni në listë. Unë e kam vendosur sepse bën përthithjen, normalisht ose kam vendosur gjysmë kile, shumë pak, po bën pak përthithjen e lëngjeve që mua më duhet tani për shkakun që të jetë e thatë. Turmeriku është një erëz aq e mirë, aq e domosdoshme, aq e shëndetshme, kurative, për bukuri për të gjitha. Pra, mbi turmerikun është, unë do të them që është një ndër erëzat më të dura, më të mira në piramidën e erzave. Jep të ngjyrën e këndshme, por jep shije shumë të duhur. Vazhdimisht ne për shumë kërë shikojmë, duam që ngjyra mos jetë ajo e zbardhëlluara. Kur ne vendosim salcën domates, thjesht salcë domate, normalisht ajo del në ngjyrën rozë. Gjë që tek perimet, po, kur si a thot. E vërtet. Atëherë vendosim pak turmerik, ose nëse doni ju, shumë mirë keri. Është gjëja më e mirë dhe kerin e kam parë vazhdimisht që është përzierje e erzave që kemi 12 ose me 6. Normalisht tek ne vjen keri që është më me pak përbërës, sepse keri ka një erë shumë të fuqishme dhe dominante në ushqim. E vërtetë. Dhe jo të gjithë mund ta përqafojnë si. Faktikisht duhet përqafuar, sepse është një erë që të paktën te ne të paktën ka mbi 33 vjet që ka hyrë te ne. Po jo të gjitha din vlerat edhe jo të gjitha përdorin për shkak të mos përshtatjes me aromën, por te turmeriku kam përshtypjen se kemi filluar e integrojmë shumë mirë. Edhe duke alkastile nuk përshtojmë perimin tjetër që të presim variantin e anvisave, cilën nga perimet e tjera do të shtojmë, por turmerikun siç e preku dhe Albana, sa që ka përfitime shëndetësore, është një nga erzat më anti-inflamatore për organizmin tonë. Lufton qelizat kancerogjene, inflamacionet që ka trupi, përdoret edhe në kozmetik gjerësisht për kryesisht për këto njollat kafe që vijnë nga shkaktar të ndryshëm, dielli, shpërthimet hormonale apo njollat kafe për shkak të moshës. Ndaj disa maska i kemi treguar, do të kemi mundësi që të kemi erë të tjera kohë për të treguar se ç'mund të bëj turmeriku. Përdoret edhe mrekullik. Keni pashkët, doni vezët, po pa tjetë vendosi uj me turmerik, dhe vetët të marrë ngjyrën, atë ngjyrë që ju doni, atë ngjyrë që ju doni. Normalisht, nuk ju jepi ngjyrën e qepës, po jepi ngjyrën akoma dhe më të mirë. Më të verdhë, më të djelftë. Edhe veshja, pa tjetër edhe veshja. Po, të copat që janë pak se të mëndafsh, ta marrë një ngjyrë shumë të këndshme. Pambuku, leshi, janë ngjyrat që janë më përthithse. Shokët, ke provuar do një?
Kënan po, deri atje. Me të mërik të verë dhe bjonde. Deri atje. Të mos e eksperimentojmë. Atëherë. Jo, mund të ketë ndikim, sepse me zi hiket nga lëkura të kësa e përdorë për shumë si mask. Kështu që edhe te flokë duhet të përzjet. Duhet, duhet. Për shumë të përzjet, pa ne në guzhim, për shumë pa ti të vendosim të rezat, se dalin... Kështu që edhe ngjyrës i dha ngjyrën e... I dha shtë ngjyrën e bukur, ngjyrën e duhur, dhe, tani për... U shtua dhe salca, ju nuk na telefonuat, kështu që s'kemi që bëjmë dhe shtojmë perimen tjetër, si që është kungulli. Duhet të shtoj që avash. Gabimisht, e shtuam, mirë të radhës atërë. Përshëndetje, cilën avis kemi në linjë? Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Zoja Mika dhe... Të urojmë një ditë të bukur. Alo. Të dëgjojmë një... Po. Të dalin dy zëra. Dy zëra se ndoshta na dëgjojnë me televizor hapur, na dëgjojnë vetëm nga telefoni, dhe ne të dëgjojmë shumë mirë këtu në studio. Alo. Përshëndetje, përshëndetje, të lutem na dëgjojnë nga telefoni që të dëgjojemi sa më mirë. U larguar. Ju lutem, na dëgjoni gjithmonë me telefonatat tona, na telefononi vazhdimisht, por duke na dëgjuar nga telefoni dhe jo nga ekrani televizorit, se ja nuk u morëm vesh me zonjën, po megjithatë do të komunikojmë përsëri me ju. Shtojmë edhe pak ujë në Albana dhe erdhëm sërish në kuzhinën tonë, por gatuajmë dhe po shijojmë frutet e punës së recetës së parë, siç ishte gjella me kungulleshka dhe me patolxhan, dhe do kalojmë tani tek receta e dytë. Tani, jo, nuk do kalojmë akoma, nuk do të kalojmë, sepse unë do ta vendos në furrë. Nuk do vendos kapakun, po të vendos kapakun e qelqit, normalisht do kem probleme, por nuk kam edhe aq problem, dhe nëse vendos kapakun e qelqit, e izoloj me letër alumini. Nuk do të vendos as qelqin, as letërën alumini. Dua të vendos një letër pjekje. Vendosën në furrë e bën të tillë. Më të mirë? Gjë po, pa tjetër që e bën akoma dhe më të mirë, duke palosur një letër guzhine, e pashë e kisha pak më të madhe, i bëjmë dhe një hapje këtu, për avuj, dhe kryojmë të kapakun e duhur këtu. Pra për shë e madhe, por nuk më përbëm problem. Pra, dhe një 10-15 minutë, sa mund tjetë në... Që mos ta digjet. Ajde me mua mere që ta... Do të shtoj shumë pakës fare. O, uj. Kaq. Dhe direkt në furë. Në furë të parangrohur. Dhe jemi shumë shumë regu. Dhe ja bëm zvetin të mamë kësaj gjellë. Ashtu si duhet. Ashtu si që ka hije. Ashtu si që ka hije.